parlamentin për vendimin e tij me cilin synonte censurën, rikthimin e censurës në Shqipëri, duke filluar kështu nga kryetari i shtetit. Gjykata kushtetuese në vlerësimin tim, në vendimin kryesor, duhet kishte vetëm një pikë: denoj parlamentin për vendimin e tij antidemokratik, antikushtetues, antiligjor. Sikundër, gjykata kushtetuese, duke treguar varësinë e tmerrshme nga politika, nuk denoi falsifikimin, aktin e falsifikimit që parlamenti u bëri vendimeve të tij vetëm për t'i vendosur me falsifikim në procedurë dhe kohë. Pra, ky është komenti. Nuk kam patur kur asnjë dyshim më të vogël se aty ka patur krim kushtetues në qëndrimet e presidentit, apo ka patur shkelje serioze të kushtetutës. Përkundrazi, shkelje flagrante të kushtetutës ka bërë parlamenti. Shkelje flagrante të kushtetutës ka bërë dhe bën Edi Rama, i cili kërkon të marrë të gjitha pushtetet në këtë vend, përfshi dhe atë të presidentit.